Zbardh në detaje të reja nga atentati i së shtunës ndaj biznesmenit Arian Gjeloshi në gurës të kurbinit, i cilin beti i plagosur në dërsa ovra 70 vjeqari Selman Mihana, e ekonomisë pra në kompanisë për punimit e inerteve. Burimet bëjnë të ditur se atentati i shkryrë nga vrasës me pages dhe dyshojt se si janë të përfshirë të pak të në dy persona, veshur me të zeza. Autorët sa po kanë pikasur shënjestrën e tyre kanë hyrë në ambjente të biznesit, duke ka përcuar rëthimin dhe kanë qëluar me breshëri plumbash. Në drejtim të 51 vjeqari Gjeloshi, dy prej tyre e prejkë në trup pasi arriti të largohe dhe të hynë të në zyrë. Në në shëqyrin e shënjestrës ishte ekonomisti i firmës Selman Mihana, i cili mori disa plumba në pjesë të ndryshme të trupit, qka i shkaktuan vdekje në me një hershme. Atentatorët mendohet që kanë vëzhguar për disa di shënjestrën e tyre biznesmenin Ardjan Gjeloshi, si pas zburimeve grupi e e ka përqëndruar punën në tre pista. E para ka të bëjmë me konfliktet në lidhje me biznesin me pjestar të një fisin nga plane. Piste dytë është ajo e hakmarjes, ku në vitin 2002 është shënuar një një njërje rënd me një të vrarë dhe të të plagosur, dhe autor të dyshuar ishin Ardian Gjeloshi dhe vla e ti Drita Gjeloshi. Asoko e autorë që luan bë një kamjoqin dhe të vrarë Marije Prengën i infermire nën e katër fëmijeve, dërsa u plagos oficeri i fënëshës ka sriot prenga, gjersh dhe vitore prenga, dërsa pista e trete e timit lidhet me plagosin e djalit të Ardian Gjeloshit.